Direktno iz Srbije, znači Srbin koji radi u policijske stanice Beograda u viš inspektora. Znači ja sam pitao njega, je postoji da je u zatvor. Znači ne postoji Faton Hajrizija ime da je zatvor u teritorije Srbije. Sad u nekom pitu to točno inspektor Iljord. Iljord ne Beograd, po nam ne nisam policijiz. Da, ja ka dhonë informacione se Hajrizi as nuk është i burgosur, as është i vdekur, si pas tina gjithmonë. Si pas tina gjithmonë, po. Da, thuj po, tash kur këta e kanë kërku, thuj, sekrecionit e pështimës të nonës e Fatan Hajrizit. Tash të që plëcojnë kushet nga avokati jonë i minjur, Aljanet Kuci, thuj, a mendon që Serbia kom ja këthy trupin? Sa treba da se uzimo uzura kod majke. Jeste? I, šta misli kad se uzima uzora kod majke, a šta misli će mu daje tele na advokat Koci? Znači ovako sad, znači ovako, može da se uradi ADN test, međutim može da se manipulira svašta, možda papir, može da se piše kako god mi želimo, ali ja bi preporučava zakonski, ima se pravo između dve granice da se otvora i da se uverite sami da ne uđe u teritorije tamo i onda bolje se manipuliše u toga da se kaže evo vi ste smenili tamo ili radili ste nešto tamo. Dobro, između dve te granice. Izvini, samo dobro. Sad kanë me morë qatë pështimin sekrecionit, po, edhe kanë me adërgu në Serbi, edhe ata kanë me bu manipulime me dokumentacione, edhe kanë me orë, kanë me dërzu trupin e Fatonit me gjuzon, edhe kanë me adhon Kosovë, edhe në fond kanë me thonë se ju kini me manipulu me dokumente se qaj është Fatonit. Da, dale. Momentalno momentalno to šta imam i šta sam se interesirao da doznam, doznao sam. Ako još nešto drugo možete da me pitate, slobodno. Sad deri këtu unë shakum pos interes që o dosë mi ditë dhe i kumë su, ja kumë dhonë. Nëse keni pytje tjera, o nëmi... Po, kam pytje tjera. Ima pytje. Po, për gjitha ta, thuj, që përna dëgjojnë shikusit dhe dëgjusit të, thuj, mujnë me mendu, thuj, që te më nëshmë konë një njeri i bijas, edhe këto informacione na e veç për shkak të migullinës, a mund me qenë kje vërdit? Cile është interesi juvë që përna e bërnë këtu? On kaze da nije dash u i zjavo samo da manipulires, da pustiš maglu, a da mislit gledoci koji sluša ovo, misli da nisi neko čovek odbio, da hoće samo da me manipuliraš, a koji ti interes ovo da uradiš? Znači, rekao sam ti, imam vrlo dobro prijatelja koji znamo se davno, davno. On je tražio to od mene da to uradim. Što se tiče maglu, znači nemam nikakve interes da dižem maglu, jer nito sam odbija. Sad, unë sad e kam një mik nga Macedonia, që kam shumë shok të mirë, edhe kam po për interesin e tina, unë nuk jam as pjesëtar i bijes, dhe asë nuk përnojnë bi edhe nuk du asë një mjegëll me ngritu në këtu me bo një mjegëll e japë vetëm për përshka këta ti zotërije. Arjanet, kusë të duj që i ke shkru kushtë të kalonë nëmre? Shtasë mu pi